Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi deklaroi se kërkesat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk kanë për qëllim integrimin e serbëve lokal, por sipas tij synimi është të vendoset një kali trojes në Kosovë. Ai ka thënë se krijimi i asociacionit është i domosdoshëm për politikbërësit serb, pasi ofron një bërthamë për qëllimin shekullor të bashkimit të kombit serb. Bislimi është mbështetur edhe një nënon papër të kohëve të fundit të hartuar nga Akademia Serbe e Shkencave dhe Arteve, i cili siç ka thënë shpjegon në mënyrë të përsosur këmbgulin e Beogradit për asociacionit. Kjo autonomi do të bëjë që serbët të kenë zero nevojë për të ndërvepruar me qeverinë e Kosovës, duke e bërë kështu asociacionin një vezë qyçje në territorin e Kosovës. Serbia beson se avantazhi kryesor krahasues që ka aktualisht dhe duhet ta shfrytëzojë është përsëri ekonomike në rajon. Në rrethana aktuale, qëllimi përfundimtar i botës serbe nuk mund të realizohet vetëm me mjete politike. Duhet të shfrytëzohen edhe mjetet të tjera, duke përfshirë mekanizmat fetar dhe potencial për ndikimin politik në vendet fshinje, ku vepron kisha ortodokse serbe, ka përfunduar Bislimi. Ish zëdhënësi NATO-s gjatë luftës në Kosovë, Jamie Shea, ka shkruar lidhur me zhvillimet e fundit në veri të Kosovës dhe acarimin e raporteve të saj me SBA-n. Ai thot se mësimi për Prishtinën është se me minoritetin serb nuk mund të funksionojnë masat e njanshme, të papërgatitura mirë dhe të komunikuara në mënyrë të keqe, pasi sipas tij veprimet të tilla vetëm i largojnë ata nga Prishtina në vend se t'i inkurajojnë për integrim. Shej ka hartuar gjithashtu dhe një strategji që sipas tij do të ndihmonte Kosovën në situatën që gjendet. Si pikë të parë i propozon që Albin Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje të tërhiqen nga retorika nacionaliste dhe të ndryshojnë komunikimin me pakicën serbe. Ai thot se është evidente që në veri të Kosovës ka banda kriminale që kontrollojnë nga Beogradi, por se Kosova gjithmonë flet për pakicën serbe vetëm për dhunë dhe për fshirjen e Beogradit në veri, në vend të diskutimit për ankthet e serbëve dhe bërjes së hapave për t'u afruar me ta. Sipas ish zëdhënësit të NATO-s, Kosova ka nevojë për një strategji komunikimi, e cila parandalon vendimet dhe reagimet pa konsultime dhe përmend rëndësinë e ndërtimit besimit në mes të komuniteteve shumicë dhe pakicë. Jamie Shea shprehet se asociacioni është bërë një kusht i nevojshëm për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, por dhe marrëdhëniet e Kosovës me komunitetin serb. Prishtina duhet merret me çështjet ligjore dhe kushtetuese, jo të fshihet pas tyre, tha Jamie Shea. Profesori amerikan David Phillips thot se nga mënyra se si janë bërë veprimet e fundit në veri të Republikës Kosovës nga kryeministri Albin Kurti, minojnë interesat e Kosovës. Ai potencon se të dëgjuarit e këshillave amerikane në asnjë mënyrë nuk synojnë sovranitetin e Kosovës dhe shton se deklarimet e fundit të emisarit amerikan Gabriel Escobar janë qartazi thirrje që Albin Kurti të jetë më i përgjegjshëm ndaj kërkesave amerikane. Sipas tij, SBA-ja ka sankcionuar lider politik shqiptar dhe se të njëjtën gjë mund ta bëjë edhe me kryeministrin Albin Kurti. Profesori amerikan i cili drejton programin për të drejtat dhe ndërtimin e paqes në kuadër të Institutit për Studimet e Drejtave të Njeriut në Universitetin e Columbia's në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, theksoi se SBA-ja gjithmonë ka qenë një përkrase Kosovës dhe ka nxitur edhe shtetet e tjera që t'i japin mbështetjen e tyre dhe se zyrtarët amerikan asnjëherë s'duhet lejojnë që raportet me Kosovën të përkeqësohen në një mas të tillë. SBA-ja ka nevojë për Kosovën dhe Kosova ka nevojë për Shtetet e Bashkuara, theksoi Phillips.